Nderuar shikues, si ftuar në emisionin Argument Plus është Ministri i Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë Shyqiri Bytyqi, me cilin du të flasim për zhvillimet e përgjithshme në sistemin arsimor, me tekst të veçantë për problemin rreth kompenzimit të orëve të humbura gjatë grevës së mësimdhënësve, pakënaqësitë rreth përcaktimit të koeficientit, kurrikulën e re, ribotimin e teksteve shkollore, vlerësimin e performancës së mësimdhënësve e çështje të tjera. Ministri, mirë se ardhët në studion tonë. Mirë, faleminderit për ftesën. E nisi me temën më aktuale që është në arsim këto ditë, çështja e kompenzimit të orëve të humbura gjatë grevës së mësimdhënësve. Për çka ju keni marrë vendim që këto orë të fillojnë të kompenzohen që nga kjo e shtunë, por që keni hasur në një rezistencë, nëse mund të shprehim kështu, të Sindikatës së Bashkuar të Arsimit, e cila po thotë se nuk do të marrë vendim ose nuk do të ndrojë qendrim për çështjen e kompenzimit të orëve derisa gjykata themelore të vendosë lidhur me padin që ata ju kanë bërë juve. Mendoj që s'parisht dash tjetë këtë temë dhe të bëj ka shumë zhurmë lidhur me çështjen e kompenzimit të orëve të humbura. Çdo orë humbur në sistemin arsimor është e dëmshme për nxënësit tanë të fakt sistemi arsimor është ndërtuar mbi intereset e nxënësve. Dhe vendimi ynë që ka pasuar pas grevës e cila zgjatim, po thuaj, një periudhë gjatë 15 ditë që ishte një humbje e madhe për sistemin arsimor dhe për mësimin, ne kemi marrë një vendim i cili është vendim ligjor, i cili bazohet në kompetencat e Ministrisë së Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë, pas konsultimeve të cilat i kemi pas edhe me gjithë drejtorët e DKA-ve në komuna, në mënyrë që ta gjejmë formën sa më të mirë të organizimit për të kompenzuar orët e humbura. Problemi që është në lidhur me këto kompenzime të orët humbura e ka një efekt që nuk mund të arrijë atë çfarë do ishte në kohë kur është mbajtur mësimi. Por që atë duhet të kompenzojë orët e humbura nuk është diskutuar asnjëherë edhe nga ana e Ministrisë, edhe nga gjithë përgjegjësit e arsimit në Drejtoritë Komunale të Arsimit, sepse është e domosdoshme. Konsideroj që kjo zhurmë që është shkaktuar ditëve të fundit me tekst veçantë nga përfaqësuesit ose nga udhëheqësit e zbashkut është shumë e panevojshme, edhe ata kanë dalë përtej kompetencave të tyre, në kohën kur ata kërkonin drejtat e mësimdhënësve ne ishim bashkë, sepse edhe ne i kemi mbështet ne si ministri dhe unë si ministri e arsimit vazhdimisht në kërkesat që mësimdhënësit tanë të azojnë një pozicion shumë të mirë në listën e pagave sepse e meritojnë një gjë të tillë, por as në moment nuk kemi pajtuar që të kemi tolerancë në orët e humbura. E drejta për një arsimim dhe edukim të mirëfillt të trinjve tanë është e garantuar edhe me ligjet që ne i kemi në fuqi, qoftë me ligjin e arsimit para universitar dhe me ligjet tjera, edhe me aktet në ligjore, po ashtu edhe me kushtetutë. Mendoj që zbashku ka dalë jashtë kompetencave të veta dhe bën një zhurmë shumë të paarsyeshëm nëse ai vazhdimisht thotë që përtej kërkesa për mbrojtjen e drejtave të mësimdhënësve ka edhe një rol në përkrajën dhe në mbështetjen e Ministrisë së Arsimit për cilësinë e arsimit, atëherë kjo nuk e ka logjikën të flitet për cilësinë e arsimit dhe të thuhet që nuk ka nevojë të kompenzohen orët e tëra të cilat janë humbur. Ne nuk mund të tolerojmë ne si Ministri e Arsimit që nxënësit tanë të dëmtohen për teket e dikujt, kushdo qoftë ai person. Kështu që unë bëj thirrje siç e kemi bërë vazhdimisht zbashkut që të lajnë retorikat e agresivitetit në terren, sepse nuk është përgjegjësia e tyre, por ta ndihmojnë procesin mësimor dhe ta lejnë që mbarvajtja e mësimdhënies të jetë në nivelin çfarë edhe ne kemi kërkuar. Mendoj që kjo shpërndarje e orëve që ne kemi marrë në vendim ka qenë një diskutim i gjatë dhe është gjetë mënyra më e mirë e kompenzimit, pra kemi bërë një shpërndarje në 3 grupe. Grupi i parë është që 5 ditë të kompenzohen në të shtuneve, që ju është lënë kompetencë DKA-ve dhe shkollave që ta bëjnë një organizim të tyre, ndërsa 5 ditë tjera në pushimin pranveror, që nuk do të ketë sepse është stërgjat pushimi për shkak grevës që ka ekzistuar, dhe 5 ditë tjera në fundin e përfundimit të vitit shkollor. Është bërë një ndarje më e mira pas shumë diskutime, dhe mendoj që do ta ketë një efekt pozitiv, spaku në minimizimin e dëmeve të cilat janë shkaktuar në mosmbajtjen e orëve. Pra nuk ka logjik që t'i thuhet nxënësve që nuk keni nevojë të mbani 15 orë se janë 15 orë humbje të mëdha. Nuk mund t'i themi në një nxënës i klasës parë që s'ke nevojë të mësosh 2-3 shkronja sepse nuk ka pasojë, ka pasojë të rënda. Ose të flasim për nxënës të tjera apo për klasë tjera që do të kenë vështirësi pastaj qoftë në testin e arritshmërisë, qoftë në testin e maturës, që tutje do të kenë pengesë, por flasim për 12 gjenerata që mund të kenë pengesë për një jetë gjatë e tyre ose në përgatitjen e më tutjeshme. Është papërgjegjësi totale
e çdo individi që tenton me pengu mësimin e rregullt. Dhe nëse do të ketë individ të cilët mund të vazhdojnë në pengesën e mbarvajtjes mësimet, atëherë ne do të jemi të obliguar që të ndjekim edhe rrugë ligjore edhe për individet e caktuar. Mirë, po unë shpresoj që është bërë më tepër se si duhet, mëse që ka qenë e nevojshme zhurmë e tillë, sepse ka shumë shkolla që tashme kanë filluar kompenzimin e orëve të humbura në ditët e shtunës. Këtë shtunë do të ketë prapë shumë komuna që do të ketë mësim. Ne kemi pauzuar një javë, sepse vendimi jonë, si që dini, është futur në fuqi me datën 1 mars, për pas konsultime ose kur do të jetë koha përshtatshme me DK, ka qenë data 1 mars, fillimi i ngrohjes së kohës, se mos të kemi problem me shpenzime shtesë në vikende, dhe konsideroj që tashme ajo pauza që u kërkuan nga Komisioni Parlamentar që ne ta shtynim për një javë, ne hasëm me kuptim sepse qëllimi jonë ishte që të arrijë një gjuhë përbashkët të vazhdohet mësimi për të orë. Po gjuhën e përbashkët nuk po arrini pikrisht me sindikatën e arsimit, ata po këmbgulin që këto orë mos të kompenzohen, duke u thirrur edhe në ligjin për grevat, i cili si shtat kryetari i Bashkut nuk i obligon për të mbajtur orët e humbura dhe konsideron se kësaj here orët nuk do të kompenzohen. Ju i keni dhënë një afat, është e premte, nesër është e shtunë, kur është para parë që të filloj ora e pare kompenzimit. Edhe nuk ka një vendim nga ana e Bashkut. Çfarë po ndodh në raport me Bashkun? A është kaq i brisht komunikimi mes jush si institucion dhe Bashkut? Mendoj që ne kemi pas një komunikim shumë të mirë me Bashkun dhe kemi përkrahur shumë Bashkun në gjitha aspektet, deri në këto vendimet e fundit që nuk i di as arsyen pse Bashku mori një iniciativë të tillë. Megjithatë, unë konsideroj që e para ligjet nuk interpretohen sipas dëshirave. Ligjet interpretohen ashtu siç janë të shkruar dhe kanë obligim organet e caktuara se kush është përgjegjës dhe implementues i ligjeve. Nëse në ligjin me grevat nuk thuhet asgjë kundi që orët nuk mund të kompensohen, domethënë nuk shënohet as decisivisht nuk thuhet. Nuk thuhet decisivisht dhe nuk mund të interpretosh në ligj që ti nuk i drejt me kompenzuar. Nëse po të ishte shënuar në ligj decisive që gjatë greves orët e humbura nuk mund të kompenzohen në asnjë mënyrë, ne do të kishim respektuar ligjin, por kjo nuk është e shkruar. Ashtu siç është nuk është e cekur, por kemi drejt edhe ne ta interpretojmë se orët e humbura duhet të kompenzohen. Por për te interpretimit, ne kemi ligje tjera në fuqi. Pra kemi ligjin kryesor i cili ja garanton të drejtën e shkollimit dhe të edukimit të fëmijëve tonë. Nuk e besoj që ekziston ligj më i fortë apo diçka tjetër se sa e drejta kushtetuese për të pasur një edukim dhe një arsimim të rinjve tonë në mënyrë të barabartë. Dhe këtë pastaj ka obligim vetë Ministria e Arsimit t'ia siguroj këtë. Unë mendoj që Bashku vetëm në obligim mund ta ketë obligimin moral. Mund të deklarohet me një obligim moral a e përkra apo nuk e përkra kompenzimin e orëve ose mbajtjen e mësimit për orët të cilat janë humbur. Sipas asaj që po deklarohet nuk e përkra. Po mund mos ta përkra, po nuk mund të merr vendime dhe vendimi i tyre të jetë një vendim i zbatueshëm. Vendimi i zbatueshëm i takon vetëm organit kompetent. Dhe në këtë rast organi kompetent është Ministria e Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë, e cila ka marrë një vendim mbi bazën e udhëzimit administrativ që ja lejon dhe ja detyron pra Ministrisë për një vendim të tillë. Ministër, ju thatë se në disa shkollave që ka filluar kompenzimi, keni informacion se në disa shkollave që është marrë vendim që orët të kompenzohen në disa komunat vogla, por jo edhe në komunat e mëdha. Tash shkollat, konkretisht, urdhrit kujt i bindën? Urdhrit të Ministrisë, vendimit të Ministrisë së Arsimit, apo vendimit të Bashkut? Që nuk ka çështje e kujt duhet i bindën shkollat apo edukat. Kjo janë çështje të rregulluara, ne nuk mund të krijojmë këto anarki se çka po ndodh në sistemin tonë. Ne nuk jemi në xhungull, jemi në një shtet demokratik që ekzistojnë ligjet, ekzistojnë kushtetuta dhe mbi bazën e këtyre ligjeve dhe kushtetutës ne duhet të veprojmë. Ministria e Arsimit dhe Shkencës dhe Teknologjisë është përgjegjës për sistemin arsimor në Kosovë, askush tjetër nuk është përgjegjës. Këtë e ka mundësu ligji, nuk është çështje e dëshirave. Dhe mbi këtë bazë ekziston një vendim zyrtar i Ministrisë së Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë që i obligon të gjitha dykat që me orarin i cili është caktuar në vendim të kompenzojnë. Çfarë përgjigje ju kanë dhënë drejtoritë e arsimit
nëpër komunat e Kosovës? Të gjitha drejtoritë kanë qenë spari prezent kur ne jemi dakorduar për oraren e mbajtjes së mësimit për orët e kompenzuara. Kjo është një orar i cili është organizuar bashkë me dyqatë. Dhe të gjitha drejtoritë janë të gatshme për zbatimin e këtij vendimi. Se si do të jetë organizuar mbajtja e mësimit në ditë të shtunës është përgjegjësi direkte e dyqave që ne e kemi lënë dhe shkollave, pavarësisht se si do të organizojnë ata këtë orar, ata do t'i kompenzojnë. Të themi këtë shtunë është vendimi i dyqave, se Prizrenit që në gjitha shkollat e Prizrenit të mbahet mësim. I Suaregës, i Malishevës, pra janë disa komuna që kanë vendosur nga data 23. Ka pas komuna tjera që kanë filluar edhe më herët ti kompenzojnë ditët e shtunës. Pra çështja e ditëve të shtunës është çështje ekskluzive e komunave dhe e shkollave, ndërsa pjesë tjera dihet saktësisht se kur duhet kompenzohen. Këtu nuk kemi të bëjmë me mënyrën zyrtare se kur duhet kompenzohen. Kemi një mjegull e cila po krijohet. A fillon nesër kompenzimi apo nuk fillon? Kjo është pyetja. Të gjitha komunat të cilat kanë vendosur nga 23 të jetë dita e parë e mësimit do të fillojë që nga kjo shtuna. Pra nuk do të ketë më pengesë në mbajtjen e orëve të shtesë. Dhe varësisht se si pastaj organizojnë komuna tjera, do të kemi edhe shtunave tjera mësim. Thatë se nëse nuk zbatohet ky vendim i mashtit për kompenzimin e orëve, do të ketë sankcione ligjore. Çfarë sanksione mund të jenë ato? Më pari do të tentojmë që të personat e cilat po tentojnë me kriju mjegull me pengu, ne do të marrim masa ligjore të tyre, sepse unë nuk pres fare që do të ketë problem tjetër në kompenzimin e orëve. Dyqat janë të gatshëm, simënësit tanë janë të gatshëm, prindërit janë të gatshëm që orët kompenzohen. Ato masa ligjore, duke ministër, ndaj zbashkut në këtë rast, sepse është zbashku që po kundërshton. Unë mendoj që nuk është zbashku. Po, ka edhe një pjesë e prindërve, një numër i konsiderueshëm i prindërve që kanë kundërshtu kompenzimin e orëve gjatë ditëve të shtuna, duke e vlerësuar se është ngarkesë shumë e madhe për nxënësit që të punojnë 6 ditë në javë, që të mësojnë ndjekin procesin mësimor 6 ditë në javë. Si pasojë e grevës, kuptohet, por që po ju bie bara edhe nxënësve në këtë rast. Parë ta qartësojmë, nuk flasim për zbashkun e tërësisë, sepse zbashkun e ka disponimin e përgjithshëm, kemi të bëjmë me individ caktuar. Nuk është kompakt? Unë konsideroj që këtu është më shumë kreu i zbashkut që po i frymë kësaj gjëje, sa që të bëjmë me zbashkun. Dhe për ata thash se çdo individ i cili e pengon procesin mësimor janë masat të cilat janë parapara me ligj. Sigur që një prind që nuk e dërgon fëmijën në shkollë, që ka të përcaktuar masat ligjore, e njëjta do të vlen edhe për secilin individ që e pengon procesin mësimor. Unë nuk e besoj që ka prind që thotë nuk duhet të dërgoj fëmijën në shkollë për edukim dhe arsimim. Kjo nuk ekziston. Mund të jetë do një individ i caktuar, por e diskutueshme është ngarkesa për nxënësit. Por nuk është e ngarkesës sepse kjo ka qenë mënyra pse ne edhe kemi bërë këtë shpërndarje të kompenzimit të orëve. Pra bie që nga marsi deri në qershor të jenë vetëm 5 shtune, që mund të jetë 2 shtune në muaj, apo edhe një muaj mund të jetë vetëm 1 shtune. Pra nuk është një mbi ngarkesë, ne kuptojmë e thamë që në fillim. 5 shtuna do të ndohen, nuk do të jenë radhaze, njëra pas tjetrës? Jo, është çështje si organizojnë komunat. Mund të themi në mars, mund të themi po dojmë vetëm 2 shtune, në prill 1, në maj mund të jetë 1, në qershor 1. Shpërndahen nëpër muaj caktuar. Sipas atyre që vetë shkollat, sepse vetë shkollat e kanë realizimin e planit dhe aty kanë më së miri ose më së lehti që ta organizojnë në formë më të mirë që mos të pengohen edhe mos mbi ngarkohen nxënësit, sepse do të pas parasysh mbylljen e periodave, kemi testet që nxënësit duhet të nënshtrohen. Gjitha këto shkollat i kanë të caktuar dhe kanë shumë lehtë ta bëjnë një organizim të orëve. Dhe unë nuk shoh asnjë problem përveç kësaj zhurmës mediale që zbashku si duket dëshiron të jetë në qendër të vëmendjes. Keni përplasje të thellë pikërisht me kryetarin e zbashkut, zotin Raman Jasharin, zoti ministër? Ne në asnjë moment nuk kemi asnjë lloj përplasje nëse flasim për të mirën e sistemit arsimor dhe për të mirën e simënësve tonë në Kosovë. Por sa herë që po është përfill ministrin e shëndetësisë? Nuk e kam idenë, është çështje që mund ta pyetëm direkt kryetarin që nuk e di arsyet, por them që çfarëdo ide që mund del nga kushdo qoftë që e pengon sistemin arsimor, e pengon edukimin dhe arsimimin e fëmijëve tonë, do ta ketë gjithmonë përplasjen me neve dhe me Ministrinë e Arsimit. Sepse ne jemi garantues të edukimit dhe të arsimimit të trinjëve tonë. Ata mund të bëjnë zhurmë sot, por nuk e kanë përgjegjësi nesër, nëse suksesi i nxënësve tanë, cilësia në arsim mund të jetë e ulët. Përgjegjësia është e jona, përgjegjësia është e dyqave, që të kemi të garantojmë një edukim të duhur të rinjve tanë. Zoti ministër, protestave që e arriti greva fakt në arsim e arriti efektin e vet, u mor vendim për ngritje të pagave.
në kuadër të ligjit edhe për mësimdhënësit, por ka disa pakënaqësi te çështja e përcaktimit të koeficientit, sidomos tek mësimdhënësit e ciklit të ulët. Ata po e konsiderojnë se janë diskriminuar në këtë rast, sepse u është lënë koeficient më i ulët, që nënkupton pagë më e vogël. Që të bëjmë real, që nga momenti kur ne kemi pas një draft ligj për pagat, ne si ministri dhe unë si ministër vazhdimisht e kam kundërshtuar këtë draft ligj, e deri edhe në momentin kur ligji është miratuar në qeverinë e Kosovës, unë kanë qenë kundër aprovimit të ligji, pikërisht për shkak të një renditje, një pozicionimi jo të mirë të mësimdhënësve. Kam qenë një zë i vazhdueshëm duke theksuar se ne kemi prioritetin në kyç sistemin arsimor të Kosovës, ndërsa nuk e kemi dhënë meritin e duhur dhe pozicionin e duhur të mësimdhënësve. Mirë po, keni parasysh që duhet të jemi të qartë për publikun, ky ligj nuk është sponsorizuar nga Ministria e Arsimit, ka sponsorizuar nga Ministria e Administratës dhe ne kemi qenë vetëm dhënje të mendimeve apo kritik ndaj ligjit, por nuk kemi pas mundësi të jemi vendimarrës brenda ligjit. Mirë po që i kemi shpreh pakënaqësitë tona dhe i kemi dhënë opinionet tona se si duhet jetë, ne kemi qenë vazhdimisht në këtë drejtim. Kjo ka qenë arsyeja që ne kemi mbështetur së bashkun dhe kemi qenë me së bashkun tërë kohën për të gjetur alternativë që të kemi një ngritje të koeficientit të mësimdhënësve. Themi se në ditët e para kemi pas një bashkëpunim shumë mirë, ne kemi pas shumë propozime të mira për te kësaj që është realizuar në fund, por deri në momentin kur kemi një marrëveshje që tashmë nuk ishim ne si ministri pjesë e marrëveshjes, që nuk di ta shpjegoj arsyet pse nuk ishim ne pjesë e marrëveshjes. Për cilën marrëveshje ke fjalën? Së bashku kur arriti marrëveshje me aktorët që tashmë i keni pa besoj në kohën kur është arritur marrëveshje, Ministria e Arsimit nuk ka qenë pjesë e kësaj marrëveshje, deri në këtë ditë trajtimi i mësimdhënësve nga klasa e 0 deri në klasën e 9 ka qenë i njëjtë dhe propozimet kanë qenë vazhdimisht me koeficient të njëjtë. Pastaj ndodhi një marrëveshje që ne ishim jashtë loje dhe kjo arsye ishte që ne pastaj nuk dulem me mbështetje. A duhet të jetë koeficienti i njëjtë sepse nuk ka cikël më të rëndësishëm se një cikël tjetër, sepse është cikël zinxhiror që çdo klasë ka rëndësinë e vet, edhe cikli i ulët edhe cikli i mesëm. Padyshim, besoj që kjo një temë bëhet kjo diferencë. Mendoj që kjo do të jetë një temë që tarme na mund ta diskutojmë, ne të gatshëm jemi që të bisedojmë edhe me këtë pjesë të mësimdhënësve, të shohim a kemi mundësi në alternativë, e kemi një mundësi sepse unë kam qenë vazhdimisht i mendimet që klasa 1 deri në 5 ka qenë një projekt i yni për profilizimin e këtyre klasave, që sidomos klasa parë dhe dyta mësimdhënësit të stimulojmë këtë drejtim. Nëse nuk është arrit bëhet me ligj, ne do të vazhdojmë që t'i prekrojmë të mësimdhënës, sidomos te pjesa ku i kemi ngritjen e karrierës të mësimdhënësve. Ne do të bëjmë përpjekje që në këtë drejtim ta kompenzojmë këtë pjesë që tashmë mësimdhënësit ne kanë humbur. Do shta ideja pse është bërë kjo ndarje, vetëm sa të jemi shumë real nga atë, mund të jetë se nga klasa 0 deri në klasën e 5 nuk kërkohet që të kemi master nivelin e mësimdhënësve, ndërsa nga klasa 6 tutje por që cilësia duhet të jetë e padyshim, lartë. pikërisht për shkak të cilësisë ne duhet të gjejmë forma që ta mësimdhënësit të kompenzohen dhe të jenë në nivelin e përgjegjësisë, sepse vërtet e kanë një përgjegjësi të madhe. Nëse ne nuk fillojmë me bazën siç duhet për mësimdhënës, do ta kemi shumë vështirë pastaj ta kompenzojmë pjesën tjetër. Hallkat e zinxhirit. Padyshim. Dhe unë besoj që ditëve në vazhdim do të jemi të gatshëm që me mësimdhënës të diskutojmë, të shohim a kemi një formë që mund ta realizojmë, ta ndryshojmë këtë gjendje. Mirë, po ne kemi qenë pjesë e marrëveshjes ku është përfunduar dhe kanë bërë këtë ndarje mes dy kategorive. Por që ju premtoni se do të ketë një zgjidhje? Ne do të bëjmë përpjekje, prapë ligji i takon Ministrisë Administratës, mirë po me iniciativën time në ligjin e pagave shfut një nënje veçantë që unë kam kërkuar që ngritja në karrierën e mësimdhënësve të ketë të ardhur ashtesë. Dhe unë mendoj pikërisht derisa ky është nënje yni dhe ne do të jemi sponsorizues bashkë me Ministrinë e Financave të aktin e ligjor, për të udhëzimit administrativ. Unë besoj që këtu ne do të bëjmë përpjekje që t'ja kompenzojmë pjesën që tashmë nuk e kanë mësimdhënësit nga klasa 1 deri në klasën e 5. E qartë. Ministrët flasin pak edhe për çështjen e kurrikulës së re. Ka filluar implementimi, por nuk janë ribotuar tekstet e reja dhe këto tekstet aktuale nuk përshtaten me kurrikulën. Përpasojmë mësimdhënësit ballafaqohen me probleme sepse siç është thënë, një njësi mësimore është në librin e klasës 6, një njësi tjetër në librin e klasës 7, disa nuk janë fare dhe mësimdhënësit obligohen që të improvizojnë. Pse po ndodh kjo? Shoni, kurrikula ka kohë që ka filluar të zbatohet në Kosovë dhe në fakt kur kam marrë si ministër e kam gjetë këtë gjendje çfarë dhe po diskutojmë sot
Pra kemi pas zbatim të një nivelit të caktuar të kurikulave dhe kemi pas tekstet e vjetra. Pas shumë diskutime, unë mendoj që në vitin e kaluar e kemi marrë një vendim shumë të rëndësishëm që të kemi tekstet të reja, të cilat duhet jenë në përputhshmëri edhe me kurikulat e reja të cilat tashme janë në zbatim, por ashtu edhe të kemi tekstet të cilat janë përputhje me standardet ndërkombëtare. Ne kemi filluar si proces vitin e kaluar, është projekti më i madh që themi ekziston në sistemin arsimor të pas luftës, dhe në kurrikun e vitit kaluar është bërë thirrja e parë publike për disa nivele të teksteve të reja, ka qenë 0-6-10, pra 0-1-6-10 që është bërë thirrja e parë që të kemi tekstet e reja, pra është bërë thirrje publike që gjithë shtëpitë botuese të ofrojnë ndryshimit e tyre për këto tekste, dhe pastaj pas 2 muajve është bërë thirrja e dytë për nivelin 2-7-11, dhe deri në fundin e vitit janë dorëzuar gjitha ndryshkimet për nivelin për thirrjen e parë, pra 0-1-6-10, dhe është bërë një punë jashtëzakonisht e madhe. Pas dorëzimit të ndryshkimeve, Këshilli Shtetor i teksteve, që është Kepshti, ka bërë një punë duke krijuar spari mundësi infrastrukturës ligjore, me aktet në ligjore, që të kemi mundësi që tekstet të kenë një përmbajtje dhe të kenë një standard, të cilin e tham, një standard të lartë ndërkombëtar. Është krijuar grupi punues, janë shqyrtuar gjitha mundësitë që të kemi një projekt i cili do të jetë transparent, do të jetë një projekt që vërtet mendojmë që të jetë një praktikë e mirë. Dhe tashme për pjesën e parë janë bërë thirrjet e recenzentëve, thirrje publike, janë përzgjedhur recenzentë të cilët e luajnë rolin kryesor në vlerësimin e ndryshimeve të këtyre teksteve dhe është përfunduar puna në kontrollimin e teksteve të cilat janë dorëzuar për në thirrjen e parë. Tani më pothuaj jemi në fazën vetëm të grumbullimit të informacioneve nga gjithë recenzentët që të bëhet shpallja e fituesve të teksteve për këtë nivel. Për nivelin e dytë, për thirrjen e dytë publike, janë duke bërë përgatitje tashme, edhe besoj që java e ardhshme do të jetë faza kur do të fillon vlerësimi për këto tekste nga ana e recenzentëve dhe deri në fundin e prillit sipas planit dinamik që ne e kemi, do t'i shpallëm fitues tekstet më të mira, pra sipas vlerësimit të recenzentëve për gjitha këto nivele, që të jenë të gatshëm pastaj të japën mundësi fituesve të teksteve nëse do të ketë edhe tender për shtëpitë botuese që do të shtypin. Por aktualisht është gara se cilat libra do të fitojnë dhe mendoj që do të jetë shumë më e thjeshtë pastaj se kush do t'i printon ose kush do t'i botojë këto libra, sepse dihet që tani pra librat që do të jenë fituese do të jenë ato të cilat do të jenë në duart e nxënësve tanë. Pra është një proces shumë i rëndësishëm, një proces shumë i ndihshëm, edhe për të cilin ne jemi angazhuar mjaft shumë edhe ne si kabinet, por edhe shumë zyrtarë me ministrisë dhe shumë ekspertë të jashtëm që janë tashme antarë të Kepshtit që kanë bërë një punë të jashtëzakonshëm. Në këtë drejtim është bërë edhe ligj i ri për tekste që presim shumë shpejt, besoj që javën e ardhshme në qeveri do të miratohet si ligj i ri. Ministër, ka spekulime, nëse mund të shprehem kështu, rreth vonesës së botimit të teksteve shkollore pikërisht për shkak të konfliktit ndërmjet 2 shtëpive botuese, libri shkollor dhe Dugagjini për t'i printu faktikisht për t'i shtyp këto libra, dhe thuhet se mashtë është në dilemë se cilët shtëpi botuese t'ja jap tenderin për shtypjen e librave. Çfarë ka të vërtetë nga kjo? Nuk do të mirësha shumë me spekulime se çka diskutohet, por ne është në mesin e mësimdhënësve, në mesin e njerëzve që janë direkt në sistemin arsimor, që janë pjesë e sistemit arsimor. Nëse flasim për të kaluarën, kanë qenë vetëm të 2 shtëpitë botuese që kanë qenë tekstet e tyre të vlerësuara për të përdorur nga nxënësit tanë, dhe pastaj në secilin fund vitit është bërë një thirrje publike për këto 2 shtëpi dhe bazë të kërkesave që kanë ofruar shtëpitë botuese është bërë shpërndarja e teksteve brenda këtyre 2 shtëpive botuese. Ndërsa për tash tutje për tekstet e reja që unë po flas një proces shumë i madh që s'ka ekzistuar deri më tani në Ministrinë e Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë, nuk do dihet se kush do të jetë fituesi këtyre teksteve sepse do të jenë. Po tender do të ketë. Nuk është çështje më tender, vetëm që të qartësohemi, sepse nuk di kush del fitues, kanë aplikuar shumë shtëpi botuese me shumë autor për librat për tekstet e reja. Do të ketë disa shtëpi botuese? Ka shumë shtëpi botuese që kanë aplikuar, se cilat pastaj i vlerësojnë recenzentët që librat e tyre janë librat të cilat mund të përdoren në sistemin arsimor, këtë varet nga recenzentët. Do të thënë është në dorën e recenzentëve? Fjalën kyçe tashme kanë recenzentët, vetëm fjalën kyçe, por kanë edhe përgjegjësinë që tenderin kush e ka në dorë? Nuk pastaj nëse përzgjidhen themi 3
shtëpi botuese, 4 shtëpi botuese, ose 1 shtëpi botuese, sepse mund jetë vetëm paragjykim tash se kush do të Po fitojë. insistoj në këtë pyetje, ministër, sepse ka zëra që thonë që pikërisht kjo është çështja, është pengesa që po ndodh vonimi i botimit të teksteve, pikërisht dilema se kujt i jepet nderi për shtypjen e librave. Unë po mundona që ta qartësoj ndryshimi që ndodhe më të deri nuk ka peshë, nëse ka pas peshë të nderin të kaluaren, nuk do të ketë më peshë të nderin në të ardhmen. Sepse të themi nëse 2 shtëpi botuese aktualisht mund t'i dalin librat e tyre që janë të përdorshme, përcaktohen për cilat klasa. Sot recenzentët mund t'i themi X shtëpi botuese ke fitu librin për klasën 0, 1, 2, 7 dhe kur hapet publikimi për thirrjen e printimeve, dihet saktësisht se cilat libra kemi botu, X shtypshkronje, cila shtëpi botuese, cilat libra tjera kemi botu, shtëpia botuese tjera. Për dihet në kohë, nuk kena nevojë në fazën e tenderit ta dimë se kush do të jetë fitues. Do të dihet tani në fazën ku do të bëhet vlerësimi i teksteve dhe nuk do të ketë me vonesa. Pra përcaktohen që tani i lihet mundësi shtëpive botuese me përmirësu gabimet për 1 muaj në planin dinamik që e ka kepshti, dhe pas përmirësimit të gabimeve, ndoshta maj apo qershor, dihet saktësisht cilat shtëpi botuese i kanë fituar librat dhe për cilat klasë. Dhe menjëherë bëhet thirrja për botim, që është një procedurë pastaj krejt normale dhe shumë e thjeshtë. Nuk do të ketë çështje të tenderit dhe garës në tender. Ministër, ka vërejtje edhe për kurrikulën që nuk përputhet me standardet e Kosovës, po pse është dash, pse nuk ekziston një kurrikul unike që i përshtatet Kosovës, sistemit të shtetit tonë, por është gjetur një kurrikul që përkan me një shtat perfekt siç është Finlanda? Kurrikula aktualisht, kurrikula e re, e cila zbatohet në disa nivele në territorin e Kosovës, është një kurrikul e cila është ndërtuar nga ekspertët edhe të brendshëm dhe të jashtëm, dhe është pikërisht kurrikula e Kosovës. Normalisht janë marrë praktikat e mira nga shumë vendet dhe janë kombinuar dhe është përpiluar një kurrikul. Po që është vështirë ndoshta të zbatohen në sistemin tonë? Në çdo ndryshim ka vështirësitë e veta, mirë po ne kemi krijuar një kurrikul, që në fakt kurrikula është krijuar para se të vijë si ministër. Mirë po vlerësimi që është bërë për kurrikulën del që është një vlerësim shumë pozitiv. Të njëjtën kurrikul të cilën tashmë ne kemi në zbatim, e që do një përgatitje të mirë të mësimdhënësve, mësimdhënësvet dojnë tajnim, dojnë zhvillim që ta kuptojmë qartë zbatueshmërinë e kësaj kurrikule, është marrë edhe nga Shqipëria. Shqipëria ka bërë një vlerësim të kurrikulës sonë dhe ka marrë në përdorim tërë kurrikulën e Kosovës, e ka sot në përdorim edhe Shqipëria, e cila pas vlerësimit të kurrikulës që është bërë nga ana ekspertëve, rezulton që kurrikula e ka një qëndrueshmëri të arsimit deri në vitin 2030, pra përputhet me kërkesat edhe të Kombeve të Bashkuara që ka të bëjnë me cilësinë e arsimit. Na mbetet neve tash tutje e para ta eliminojmë këtë defektin që kemi pasur me tekstet, që të përputhen tekstet, dhe dyta që ka pasur mos kurrikula me tekstet, mos tekstet dhe kurrikula që besoj me tekstet e reja ky problem do të eliminohet. Shto kësaj që kemi nevojë vazhdimisht që mësimdhënësit tanë të zhvillohen dhe të trajnohen në të kuptuarit dhe në të zbatuarit e kurrikulës së re. Kurrikula e re është një kurrikul shumë moderne dhe që ofron nxënësve tanë pikërisht çështjen e cila është diskutuar shumë herë, kompetencë mjaftueshëm, mësim kritik, zgjidhjen e problemeve. Pra janë çështjet kyçe që ju kanë munguar të rinjve tanë, sidomos nga rezultatet e testit PISA, pra që kanë prezantuar mangësitë e sistemit arsimor, sepse testi PISA e ka qëllimin kryesor me eliminu dobësitë që i ka në sistem. Edhe mendoj pikërisht këto dobësitë, të cilat janë të identifikuara, tashmë i kemi prezent në kurrikulën tonë, e cila me përvetësimin e saj siç duhet nga mësimdhënësi, ky do të eliminohet. Në kurrikula e re e ka në qendër të vëmendjes nxënësin, edhe i mundson mësimdhënësve tanë për te teksteve që i ofrohen për përputhje me kurrikulat, të kenë edhe angazhim të vetën, material shtesë, forma, qasje të reja të praktikave të mira të mësimdhënies, pra është një mësimdhënie dhe nxënje shumë atraktive në krahasim me mësimdhënien klasike e cila ka qenë, e që është edhe synim i Ministrisë së Arsimit, sidomos në vitin 2019 e kemi shtyllën kryesore, pra çështjen e mësimdhënies me praktika dhe teknika të reja. Minister, një çështje aktuale është edhe vlerësimi i performancës së mësimdhënësve, por që duket të jetë një proces goxha i vështirë, për shkak se për të hyrë në këtë proces një mësimdhënësi i duhet të ketë kryer trajnimin e kurrikulës dhe 100 orë të trajnimit prej vitit 2012, kështu është sa ka marrë informacion, dhe gjithashtu të ketë skadu licenca, po problemi që ndron atë se çka do të ndodhë me ata mësimdhënës që nuk i plotësojnë këto kushte, nuk i kanë kryer këto trajnime.
Shoni, ne kemi marrë vitin e kaluar vendimin e tetor, që për herë të parë ka filluar matja performancës së mësimdhënësve, edhe konsideroj që në kuadër të përpjekjeve tona të mëdha që jemi duke bërë që të kemi një ngritje cilësisë me sistemit arsimor, edhe kjo komponenta e vlerësimit të mësimdhënësve ka të njëjtin qëllim. Pse e them të njëjtin qëllim? Sepse përmes matjes së performancës mësimdhënësve, mësimdhënësit tanë kanë mundësinë e ngritjes në karrierë deri në 4 nivele. E para ngritjen e karrierë është direkt zhvillim i mësimdhënësve tanë dhe do të thotë direkt edhe rritje të cilësisë nëpër shkollat tona, nëpër klasat tona, pra në mësimdhënie dhe në nxënje, edhe efekti i dytë atë që e theksuam në fillim, për secilin nivel që një mësimdhënës do të ngritet, do të kenë të ardhra shtesë. Pra do të jetë një stimulim shtesë për do të ketë edhe gradim, edhe të ardhura shtesë. Patjetër, është 4 nivele gradimi i mësimdhënësve, secili gradim do të ketë të ardhura shtesë që mësimdhënësit e kanë një mundësi. Edhe ndoshta vetëm sa të shkputëm pak, kjo ka qenë edhe një humbje që së bashku e ka pas në periudhën e greves, për cilën unë si ministër i kam propozuar që t'i futun tani me përqindjet e rritjes së pagave për gradime, për cilët është refuzuar nga ana e së bashkut. Po t'i kishim fut në atë kohën e projektligj, që ishte, sepse ata kishin synimin e vetëm të paga bazë, për fare nuk përlosin në pjesa tjetër e gradimit, por unë pata propozuar një listë me koeficienta për secilin nivel, e që ishte deri në 3.6 koeficienti për gradimin e 4, që konsideroj që ishte një koeficient shumë i lartë, dhe që do ta kemi vështirë ta shetutje ta marrëm po të njëjtin pozicion. Sidoqoftë në nivel mbetet që do bëjmë garë që vërtet gradimi 4 ta ketë një nivel të lartë të ardhrave. Pra thjesht e thash të për arsye se nuk është çështje që mund t'i ndeshkojmë si mëdhënësit matja performancës. Përkundrazi, pra mund t'i gradoj dhe ndikon edhe në të arat të tyre, po ndikon mbi të gjitha në rritjen e cilësisë së mësimdhënësve. Po çfarë do të ndodhë me ata që janë pasiv, me mësimdhënësit pasiv që nuk i ndjekin trajnimin? Unë s'pari pres se gjithë mësimdhënësit duhet të jenë të vetëdijshëm që e kanë profesionin më të shenjtë që ekziston. Edhe për këtë ata duhet të jenë shumë të angazhuar, jo vetëm që duhet të jenë aktiv në ndjekjen e trajnimeve të cilat tashmë ofrohen nga Ministria e Arsimit për të plotësuar ato orë që vyjnë qoftë në përtritjen e licencës apo qoftë në ngritjen në karrierë, por që të jenë të angazhuar, të jenë në fazën e përditshme të zhvillimit të profesionit tyre, sepse vërtet kemi nevojë që të kemi mësimdhënë cilësor dhe fëmijët tanë të përgatiten duke bazuar tashmë në zhvillimet e mëdha që ndodhen në vendet e ndryshme të Evropës me sistemin arsimor. Edhe nuk pres që mund të kemi probleme, por megjithatë, në rast se themi del performanca shumë e dobët e mësimdhënësve të caktuar, sipas ligjit që kemi në fuqi të akteve nënligjore, do t'i lihet edhe një mundësi e dytë që të përmirësohen në minimumin, po themi që brenda një periudhe të caktuar nga Inspektorati i Arsimit do t'i lehet mundësia e kompenzimit orëve që nuk i kanë pas të kryera për trajnim dhe zhvillim të mësimdhënësve dhe që përgatitjet e tyre qoftë në vëzhgimin brenda klasës apo edhe në përgatitjen e tyre lëndore që obligohen të bëjmë mësimdhënësit apo pjesa tjetër e mësimit klasor, i lihet mundësia e dytë që të rishikohen edhe një herë. Dhe nëse pas mundësisë së dytë ndodh po e njëjta gjë, atëherë këta individ nuk e kanë vendin në sistemin arsimor. Do të përjashtohen? Pa asnjë dyshim, secili individ i cili për herë të dytë nuk do ta kalojë minimumin e vlerësimit performancës dhe nuk do të jetë më pjesë e sistemit arsimor. A druani se do të ketë shumë të tillë, zotin ministër? Unë nuk pres që të bëhem real, unë pres që shumica e mësimdhënësve do të synojnë të kalojnë nga niveli i parë, pra i karrierës, gjithsesi mësimdhënës të licencuar të kalojnë në nivelin e dytë. Unë këtu e shoh një garë, nuk shoh garë që a do të kemi mësimdhënë që do ta përtrin licencën apo jo. Gara kyçe do të bëhet në ngritjen e nivelit dytë e tutje pra deri në nivelin e katërt. A do të ketë implikime buxhetore ky proces? Po padyshim. Sepse gradimi nënkupton rritje pagë. Padyshim, çdo numër që do të kalojë në nivel tjetër do të jetë një kosto shtesë për buxhetin e Kosovës, mirë po që nuk presim që kjo të ketë një zhvillim shumë të shpejtë. Na duhen vite që të realizojmë deri në nivelin e 4 të gradimit të mësimdhënësve. Por që nga niveli i parë në nivelin e dytë, në këtë vit mund të kemi mësimdhënësit e parë që mund të kalojnë, ndërsa presim që pastaj ky garë zhvillohet të tutje që të kemi deri në nivelin e të 4. Zë ministër, një shqetësim
faktikisht që është në këfu hadër, është këç në cilësinë e arsimit, është çështja e drejtshkrimit. Ka shumë nxënës që kanë probleme me drejtshkrimin, por të tillë ka edhe në mesin e mësimdhënësve. Çfarë po bëhet konkretisht në këtë pikë? Kjo është një çështje shumë e diskutuar, vërtet është diçka është bërgose për gjithë neve që jemi përgjegjës në sistemin arsimor, por edhe për pjesën tjetër të nivelit lokal, sepse shpesh harrojmë që nivelli lokal ka një përgjegjësi shumë të madhe në sistemin arsimor, pjesën parauniversitare janë përgjegjës kryesor, por që ne i kemi bashkëndit veprimet, nuk kemi jetarët e asaj që ta lejmë fajtor dikën dhe të ikëm përgjegjësisë, por thjesht të gjejmë një bashkëpunim sa më të afërt që ti kalojmë gjitha problematikat që ekzistojnë në sistemin arsimor. Në kuadër të kësaj çështje të ndihshme të drejtshkrimit, në këtë vit ne si ministri e kemi buxhetuar një program të ri që besoj që do të jetë një program ndihmës të tejkalimit të këtyre problemeve në drejtshkrim. Pra është një program softverik që besoj që gjatë këtij viti do ta mbyllëm dhe do të jetë një ndihmës edhe për mësimdhënësit edhe për nxënësit. Ky program softverik që tashmë është pothuaj në pjesën finale të saj, do të lehtësonte punën e gjithë mësimdhënësve të gjuhës dhe të letërsisë, sidomos pjesës së gjuhës, që në këtë program janë futura gjitha mundësitë që të përvetësohet siç duhet gjuha, po për te kësaj pastaj do të kenë mundësi që edhe institucionet tjera shtetërore ta shfrytëzojnë softverin për përdorimin e drejtë të gjuhës shqipe. Mendoj që është quajtur edhe programi përmes softverit të mësohet gjuha shqipe? Po, përmes softverit, një softver shumë i zhvilluar, por ku është përfshirë tërë gramatika e gjuhës shqipe në këtë softver dhe mësimdhënësit tanë do ta kenë shumë lehtë pra që t'ja prezantojnë nxënësve në mënyrën e drejtë të përdorimit të gramatikës dhe të mësuarit e gramatikës gjuhës shqipe. Kjo do të përdoret jo vetëm në shkolla. Ky softver, kush do ta Kjo është bërë një punë shumë e madhe disa të rinjve tanë në Kosovë që kanë punuar me gjithë ekspertët e gjuhës shqipe, jo vetëm vendor të Kosovës, por edhe në rrafshin nacional, me të Shqipërisë dhe Maqedonisë, pra gjithë gjuhëtarët kanë qenë një grup i përbashkët që kanë punuar në këtë drejtim dhe është testuar që pothuajse ka rezultuar që diku 99% sipas informacioneve që na japin është futur në këtë softver për të gjuhën shqipe. Kjo do t'i lehtëson pra edhe mësimdhënësit edhe nxënësit, por do të kemi lehtësim konsiderisht edhe në institucionet tona shtetërore. Po, sepse shpesh herë edhe pikërisht nga institucionet tona, po konkretisht edhe nga Ministria e Arsimit ka pas komunikata që janë lëshuar me gabime trashanike drejtshkrimore. Padyshim ka pas edhe raste të tilla, për ata konsideroj që ky sistemi i ri do t'i ndihmojë gjithë zyrtarët që ta kenë përdorimin e gjuhës shqipe në mënyrën e drejtë. Dhe a do të hyjë edhe në kuadër të vlerësimit të performancës pikërisht gjuha? Tash varet në cilët mësimdhënës përzgjedhen, sepse janë standardet që janë përcaktuara me aktin ligjor, edhe Inspektorati i Arsimit i ka këto procedura dhe i ndjek bazuar në një standard që tashmë është ndërtuar. Dhe padyshim nëse flasim për mësimdhënësit e gjuhës, pra do të jenë pikërisht në atë pjesën në cila do të kontrollohet pjesa që zhvillohet në programin e mësimdhënësve, sepse komponenta e vlerësimit të mësimdhënësve është ndarë në disa pjesë, pra kemi një pjesë që vlerësohet nga inspektoriati, një pjesë tjetër vlerësohet nga drejtori i shkollës dhe një pjesë është vetë vlerësimi i mësimdhënësve që jep 100% e vlerësimit të mësimdhënësve. Ti ministër, do të flasim pak edhe për çështjen e asaj çfarë ju jeni deklaruar në fillim të mandatit tuaj për depolitizimin e sistemit arsimor, depolitizimin e shkollave, por megjithatë ende vazhdon ndikimi politik në sistemin arsimor në komunat e Kosovës. Çfarë mund të na thoni në këtë rast, a ka ndryshime apo nuk ka ndryshime? Mendoj që ne në vitin 2018 kemi bërë një punë të mirë, kemi pas një angazhim dhe një koordinim të punëve me nivelin lokal. Kemi vizituar shumë dyqane për komunat të caktuara, shumë shkolla, ku jemi njoftuar për së afërmi me problemet që ekzistojnë në pjesën parauniversitare. Pra në kam qenë një interesuar që ta vendosin një standard tjetër të komunikimit mes nivelit qendror dhe lokal, sepse ka qenë një handicap mes këtyre dy niveleve. Dhe mendoj që aja punë e cila është bërë gjatë vitit 2018 ka rezultuar me një mundësi që tashmë jemi në fazën finale drejt asaj që ne në fillim kishim thënë që interesimi kyç do të jetë depolitizimi i shkollave. Sa është e vështirë të depolitizohen shkollat duke pas parasysh që shoqëria jonë është jashtëmase e politizuar dhe kohëve të fundit fatkeqësisht kanë pas përparësi në emrime sikur në mësimdhënie, po ashtu edhe në udhëheqje të shkollave, drejtorët e shkollave konkretisht ju ka dhënë përparësi siç është thënë militantëve partijak.
Po, nuk është e lehtë. Kjo, është e vështirë, sa kohë duhet që të rrënjoset që shkolla të jetë totalisht e pavarur nga politika, që politika mos ketë dorë në sistemin arsimor. Nuk është e lehtë, siç e theksoni edhe ju, ne si shoqëri jemi të politizuar dhe nuk është lehtë pastaj që një depolitizim cili do sistem të bëhet në mënyrë të lehtë, por megjithatë unë mendoj që është e mundur dhe mund të realizohet, duhet vetëm të ekzistojë një vullnet i përbashkët i ynë që të realizohet kjo, dhe mendoj se nëse duhet të ekzistojë një vullnet dikun, është pikërisht tek sistemi arsimor, sepse është sistemi më i rëndësishëm me të gjitha divizioneve tjera apo gjitha dikastereve tjera, sepse nëse do të kemi një sistem arsimor të zhvilluar dhe një sistem arsimor të qëndrueshëm, pastaj të zhvillimi tjetër i vendit do të jetë shumë më i lehtë. Edhe në këtë drejtim tashmë ne i kemi dhënë prioritet pikërisht çështjes së depolitizimit apo ta themi më mirë një qeverisje ndryshe të shkollave, se nuk është vetëm çështje e depolitizimit, po kemi të bëjmë edhe me një qeverisje këtë ndryshe të shkollave tona, sepse nëse ne flasim vazhdimisht për ngritje të cilësisë të arsimit dhe për monitorimin e kësaj cilësie, nuk mundet askush tjetër ta monitoron më shumë se sa vetë drejtori i shkollës. Dhe nëse ne do ta zgjedhim drejtorin e shkollës një person profesional, një menaxher të mirë, një person që ka interes të jashtëzakonshëm që shkolla të ketë një nivel, një standard të cilësisë. Dhe jo në pas cilësisë, të përkatësisë politike, partijake. Por edhe nëse është, se tash ne jemi shoqëri e ngushtë dhe nëse ai mund të jetë simpatizant i ndonjë partie, nuk ka rëndësi vetëm të jetë një menaxher i nivelit të lartë dhe të menaxhojë shkollën siç duhet. Rëndësi ka meritokracia, ministër. Pikërisht këtë ne jemi duke bërë dhe tashmë e kemi finalizuar ne udhëzimin administrativ për zgjedhjen e drejtorëve dhe kompetencat e drejtorëve nëpër shkolla. Ka mbeti pa nënshkruar si udhëzim, vetëm jemi duke i shqyrtuar 3 ligje të cilat preken nga ky udhëzim administrativ, sepse janë 3 ligje që bien ndesh njëra me tjetrën dhe jemi duke u konsultuar me ekspertë se cili do të jetë ligji i cili do të jetë ai që duhet zbatohet me udhëzimin administrativ. Pra ne kemi minimizuar ndikimet e jashtme në zgjedhjen e drejtorëve, ku do ta luajë një rol shumë të rëndësishëm në zgjedhjen e drejtorëve prindërit e shkollës së caktuar. Pra nga udhëzimi që sot aktualisht ne kemi, komuna ka qenë faktori kyçë, kryetari i komunës në zgjedhjen e një drejtori të shkollës. Tashmë ne kemi shpërndar përgjegjësitë, pra një pjesë brenda komisionit do të jetë një antar përfaqësues i prindërve, një antar do të jetë nga komuna dhe një antar nga ministria, e për të cilën do ta zgjedh vetëm listën e ngushtë të drejtorëve. Ndërsa drejtori i shkollës do të zgjidhet nga këshilli drejtues i shkollës dhe nga prindërit, po do të bëhet me vota të hapura dhe pastaj me vota të fshehura, dhe pastaj do të përcaktohet se cili drejtor do të merr vota më shumë që të jetë drejtori në shkollë. Mendoj që në këtë formë kemi minimizuar ndikimin e jashtëm të një zgjedhjes së drejtorit dhe pastaj ne si ministri jemi të interesuar që të arritëm kompetencat drejtorëve të shkollave dhe njëkohësisht që të shpërblejmë drejtorët dhe shkollat më të mira që do të shpallen në secilën komunë. Pra thjesht fillojmë ta bëjmë një garë në aspektin pozitiv që secili drejtor të bëjë gara që shkolla e tij të jetë shkolla më e suksesshme në një periudhë kalendarike. Minister, do të them se ka pas akuza dhe ndaj jush se po bëni punësime në baza partijake. Jeni akuzuar nga një grup i studentëve të UP-s. Si përgjigjeni këtyre akuzave? Ata kanë thënë se janë dëshmitar të ndërhyrjeve politike që po bën nga ana e ministrit Bytyqi, që nga punësimi të afërmve të ministrit, familjarëve, dhe ata ndjehen të diskriminuar, kështu janë shprehur, sepse është e kohë të konkurosh në konkurset e shpallura nga mashti. Unë mendoj që e para nëse ka ndonjë ministër që ka qenë shumë mas pakti inkuadruar në çështjet edhe të punësimit dhe të politizimit, jam unë në ndikimet e institucioneve pavarura, nëse ka pas ndonjë ministër që ka pas mas paktu tentim për ndikuar, jam unë, dhe kjo mund shumë lehtë të vërtetohet. Ajo që ka ndodhur në Ministrinë e Arsimit, së pari ne nuk kemi pas punësime të rregullta, kanë qenë punësime të cilat janë ndaluar nga ana e ime, nga ona si ministër, për arsye se ne për herë të parë në Kosovë si ministri kemi filluar një reformë të brendshme brenda ministrisë dhe normale në kohën kur ne kemi filluar këtë reformë, cilët kemi pas një mbështetje të fuqishme nga varësia europiane, kemi qenë të vetëdijshëm që do të ketë edhe kësi deklarime, edhe sulme të caktuara, por të cilat shumë lehtë mund të vërtetohen. Një pjesë e angazhimit të stafit që është me punë të veçanta që është angazhuar brenda ministrisë, ju takon pjesës të shërbëtorëve civil, për cilët kabineti dhe ministria fare nuk mirret me atë çështje. Pra janë departamentet që bëjnë kërkesa. Kanë thënë se për të pranuar në ndonjë konkurs të mashit duhet të kesh librezën e nismës.
Unë Sipas është studentëve. bindje se cilit individ që mund të thot, mirë po realiteti është se cili konkurs që shpallet, se cili është i lirë të konkurojë dhe është përgjegjësi e komisionit për katë zbej vlerësime. Në asnjë mënyrë ne nuk mirëm fare me atë se çka vlerëson një komision i caktuar. Sa janë fair, nëse mund të shprehem kështu, konkurset, zoti ministër, sepse në Kosovë ekziston një praktikë në institucionet tona që konkurset shpallen për individ të caktuar, enkas për individ të caktuar dhe qysh paraprakisht dihet vendoset kush do ta zë pozitën e caktuar në atë institucion dhe tash kemi një valë publikimesh të punësimeve, të familjarëve, të zyrtarëve të lartë në për institucionet e rëndësishme publike. Kjo është bërë një temë e diskutimit, temë ditore diskutimit që të bëmë realisht, sepse Ministria e Arsimit ka mas pak të punësuar se çdo ministri tjetër. Para s'ka asnjë të punësuar të rregullt, ma që të bëhemi shumë realisht, sepse për shkak të reformës janë ndalë gjitha punësimet, ndërsa punësimet tjera në punësimet të përkohshme, por që është numri më i vogël i të punësuarve brenda ministrisë. Dhe unë konsideroj që nëse brenda një konkursi, qoftë edhe afaqshkurt, ka pas ankesat e tilla dhe personat të cilët janë ditë ndoshta të diskriminuar, kanë pas të drejtën e tyre për të ankuar dhe për të parë se cila ka qenë e drejta. Unë mese kam informacion brenda ministrisë për ata njerëz që janë punësuar me kontratë mbi vepër, nuk kemi pas asnjë ankesë ndaj dikujt që ka pas të themi një vlerësim jo të drejtë i komisionit. Po të kishte padyshim që kemi obligim me i shqyrtu dhe pastaj kjo mbetet në çështjen e diskutimit teorik se ka apo s'ka vlerësim të drejtë të komisionit. Është përgjegjësi ekskluzive e komisionit që ngritet nga pjesa e shërbimeve civil për të zgjedhur individ të cilat pra janë kërkuar për një punë të veçantë. Ju siguroni se këto fenomene nuk ndodhen në Ministrinë e Arsimit? Absolutisht, kjo është që mund të vërtetohet nëse dikush ka pasur një ankesë dhe nuk ka shqyrtuar ankesa. Po për institucionet tjera çfarë mendimi ndani, zoti ministër, sepse tashmë ka dalë sheshi që përparësi në punësim në institucionet publike, sidomos në ndërmarrjet fitimprurse, kanë familjarët e pushtetarëve. Është një çështje se secili duhet përgjigjet për vetveten. Dhe konsideroj që edhe institucionet e caktuara të cilat tashmë janë bërë shumë mediale këto çështje, mund të kërkohet një përgjegjësi dhe të shifet se çka ka ndodhur. Mirë po që është bërë një traditë e diskutimit për secilën të punësuar, këtë tashmë është bërë. Unë jam dakord që të kritikohet çdo kund aty ku shifet padrejtësi, por nganjëherë te kalohet edhe çështja e kritikave, domethënë sigur dikujt i është ndaluar të punësohet. Pa secili në Kosovë ka drejtë të punësohet. Po të gjitha përgjigjet e institucioneve kanë qenë se personat e caktuar me emra që janë përmendur, që janë familjar të pushtetarëve, janë punësuar sipas konkursit të rregullt, por që edhe gjithmonë përgjigjet e tyre kanë qenë se këta kanë qenë persona që mas shumti kanë plotësuar kriteret, kanë qenë më të mirët. Sa mund të jetë e besueshme kjo, zoti ministër? Atëherë duhet diskutohet me komisionin vlerësues, si është bërë vlerësimin, ne nuk mund të japim mendim për një komision të caktuar se si bën vlerësime. A janë të kapluara institucionet e Kosovës nga nepotizmi? Në përgjithësi duket që po, edhe mendoj që kjo mund të diskutohet, por nuk është çështje jona që ne mund të japim në përgjithësi se çka ka ndodhur me këto institucione. Po jeni parti politike dhe jeni në partinë pushtet. Është një periudhë gjatë që domethënë diskutohet një gjë e tillë, vetëm është periudha që diskutohet dhe pastaj nuk merret asnjë mas, por nëse vërtet themi që ka punësime jashtë vlerave që mund të ketë një punësuar të mirën masat e caktuara. Mirë, po kjo është çështje që duhet të veprohet. Ku do ndalet kjo praktikë e punësimit në Kosovë? Kosova është e vogël dhe nuk do ndalet kjo praktikë. Është vështirë që të ndalet, por në konsideroj që të ketë një kontroll më të mirë, është e mundur të ketë një kontroll më të mirë. A mund të ketë? Kush mund ta bëjë atë kontroll? Secili institucion i cili është përgjegjës për punësimin e caktuar, sepse tash nuk mund flet Ministria e Arsimit për një institucion tjetër, sepse fare nuk ka kompetencë të flet për atë ministri. Ministria e Arsimit ka kompetencë flet vetëm për pjesën që i takon Ministrisë së Arsimit. Po dhe ky realitet po i zhgënjen çdo ditë më shumë të rinjtë e Kosovës, cilët po synojnë perëndimin. Shqoni, unë mendoj që ka momente që diskutimet janë më shumë politike se sa që janë reale, ndërsa për problemet të cilat janë reale ka nevojë me diskutu dhe ka nevojë që së bashku me i gjetë zgjidhje. Mi po nuk konsideroj që janë dukuritë vetme të cilat ndikojnë
themi largimin e trive tanë, vendi jonë ka nevojë që të zhvillohet shumë më shumë, që t'i mundësohet hapja e vendeve të punës për gjithë trinë tanë, pra nuk flasim vetëm për disa vende të caktuara, sepse disa vende të caktuara nuk mund të zgjidhin problemin, edhe këta persona të cilat apostrofohen që ndoshta edhe për shkak të njerëzve të afërt politikës janë punësuar, edhe këta kanë drejt punësohen si çdo të tjerë. Pra, unë konsideroj që angazhimi përbashkët i gjithë institucioneve në Kosovë duhet të jetë në drejtimin që ne t'ju krijojmë mundësi, t'ju krijojmë kushte për punësim të rinjve tanë. Dhe nëse ne do të arrijmë në nivelin që vendi jonë të zhvillohet dhe të krijojë hapësira për punësim, atëherë situata do të ndryshojë dhe secili i ri mund ta gjejë vendin e vet. Ajo që sot shihet në mankësi është se sektori privat nuk është në nivelin e duar të zhvillimit. Dhe tërë orientimi i punësimit është në institucionet publike, po. Tërë orientimi i punësimit është drejtuar tek institucionet publike që është e pamundur pra të përballohet. Dhe nuk po bëhet asgjë për sektorin privat. Institucionet publike do të kenë shumë shpejt edhe reforma që ndoshta do të ketë nevojë të largojnë staf të tepër të cilët i kanë, dhe pastaj do të shtohet vlera sektorit privat që do të jetë të trinjët tanë të orientohen ka tregu i punës në sektorin privat dhe mos të orientohen në tregun publik. Zoti ministër, faleminderit që ishit në studion tonë për këtë bashkëbisedim dhe për temat që shtruam këtu. Pra me mua në studio ishte ministri i arsimit zoti Shyqiri Bytyqi. Faleminderit që na ndoqët dhe mirëmbëngjes.